Disa prej këtyre punëtorve mund ta ke nisur punën në këtë vetë. Mbase, edhe këta të tjerët. Ministri i Financave Avdulla Hoti po këmgull se gjatë vitit 2016 janë hapur hiç më pak se 18.000 vende pune. Një sukses tjetër që Hoti përmendi ta ketë arritur në vitin që po lëm pas është rritja ekonomike prej 4%. E sa i përket legislacionit, kreju i dikasterit të financave tha ta kenë përmbushur 85%. Ministri Hoti më së shumë t'ju mbur me punën e doganave të Kosovës. Tek dogana e Kosovës kemi pas një vit rekord të tyrave. Dogana pritet të përmbyllë këtë vit me tyra mbi 1 miliard dhe 40 milion, që është 88 milion më shumë se sa vitin e kaluar, ose 9.3% më shumë. Krejt sukseset e vitit 2016, si pas Hotit janë premisa se viti ardhshëm do të jetë një vit shumë i sukseshëm ekonomikisht. Ministri Hoti tha se 2308 biznese janë pajisur me arka fiskale, ndërkaq është rritur numri i shoqërive të mëdha biznesore për shkak të kushteve të favorshme. Ai pati fjalë të mira edhe për një agjenci që u ka kthyer shumë para qytetarëve që u a kishte marrë në formë të taksave. Administrata tatimore ka rimbursu në total nga fillimi i kësaj politike 13 milion euro, pra ju kanë kthyer qytetarëve dhe familjeve në Kosovë. Administrata tatimore ka qenë shumë angazhuar në për të implementuar ligjin për faljen e borxheve. Ka falur borxhin e shumë prej 216 milion euro. Sa i përket planeve për vitin e ardhshëm, ministri i Financave u zotua se do të bëjnë reforma dhe avancim të listës së mallrave esenciale. Ndërsa, për buxhetin e miratuar për vitin 2017, tha se është buxhet rekord edhe për nga shuma edhe për nga përmbajtja.